Një zjarr ka rënë mbrëmjen e së dielës në një pallat në rrugën Teodor Keko në Tiranë ose siç njihet ndryshe zona e Astirit. Shkak mendohet se ka qenë shkëndija në panelin elektrik të pallatit. Policia dhe shërbimi i zjarrfikseve kanë shuar flakët, por tymi ka asfiksuar disa banor, të cilët kanë marrë ndihmën e parë. Dim që ka pasur një shkëndijë elektrike në katin e tretë të pallatit dhe më pas është përhapur në gjithë katet lart deri në katin e 13. Janë dëmtuar të gjitha linjet elektrike të këtij segmenti, pra të gjithë linjat kabllore, domethënë nga kati i tretë deri në katin e fundit, nuk ka asnjë dëmtim në banesa. Ka vetëm banesa të mbuluara nga tymi dhe asgjë më shumë. 6 persona që janë evakuuar kanë qenë në katin e 8 dhe të 9, pra që do të thotë ndërhyrja ka qenë pak më e avashtë për shkak të largësisë kateve. Zjarri ka shkaktuar panik tek banorët, të cilët janë evakuuar. Sipas tyre, prej kohësh ka patur probleme me paketat elektrike të këtyre pallateve. Kapi paniku që dolëm në balkon, nuk mund të dilim në përshkall, edhe pse kishte vetëm pak minuta që kishte filluar zjarri. Instalimi shumë i dobët. Ta themon se unë jam banore e këtij pallati që 6 vjet. Gjithsesi, hetimi për të gjetur shkakun e vërtet të zjarrit do të vijojë.